Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Muhammed ibn-i Abdillahir Mebuti rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ve men istenne bi sünnetihi ila yevmiddin. Emma ba'd, Allahun Azze ve Celle falenderojm, prej ti falen ndihmë kërkojm, salavatet ve selamet ja dërgojm Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë ummetit të tij deri në ditën e gjykimit. Do të vazhdojmë me jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku ne do të mundohemi në pika të shkurta të tregojmë një qëndrim të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se si ai ka qajë dert me bashortën e vet. Se si ai ka bën muhabet me gruën e vet, me Aishën radiallahu anha. Transmetohet se një ditë prej ditëve Aisha radiallahu anha i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kështu: thot ja Rasulullah, ke pas lloj-lloj probleme, lloj-lloj vështirësi, e patë luftën e Bedrit, e patë luftën e Uhudit, e patë hijrëtin prej Mekjas për në Medinë. A ka mundësi me më tregu se cila ditë ka qenë më e rënda për ti, cila ditë shkonën më e vështira për ti, edhe cilën moment, cilën qas të jetës tënde e këndi vetën më së keqë? Aisha radhiallahu anha ka mendu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka me thonë për luftën e Uhudit, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e hupi këtë luftë, u plagos këtë luftë, se i dhanë ju qaftira dhe kështu me radhë. U vra bajgi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe Aisha mendoj se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka me thonë se dita më e rëndë njëtën tema kënë dita e luftës së Uhudit. Por se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha kështu: lëkat lëkitu min kaumi ki ma lëkit. Thot unë heka qka heka prej popullit tantë. Është për qëllim për rastin e popullit të Taifit. Për qatë për nga mejë se sëllëm Aishës radhiallahu i drejtojtë kështo: edhe prej Mekasve, është për qëllim janë Mekasit dhe banorët e qytetit të Taifit. Wa kana ashaddu ma laqitu yawm al-Aqaba. Edhe thot, më së shumti kam hek në ditën e Aqabas. Thot kështu na: idh aradtu nafsi ala thalathati ikhwati min ru'asai thaqif. Thot kur unë do shkova për me bisedu me tre njerëz të cilët ishin vëllezër me njëri tjetrin, domthonë me tre vëllezër, të cilët ishin krijetarët, ishin udhëhecit e Thaqifit. Edhe thot atyve u adrejtova thirrjen islame, u atregova dinin islam në mënyrë më të mirë, më të qartë, më të urtë, më të butë, të cilën mënyrë nuk e di më me bo më mirë. E thot pasi që va tregova islamin dhe dinin, që pasi që va shpjegova kitë këto të mira, ata të tret ma than ka një fjalë, e cila fjalë shumë mërziti, e cila fjalë shumë mërzite. Tha i pari më tha: ema wajadta wallahi, ema wajada Allahu ahadan yursiluhu ghayrak. Aspat Allahu me çu dikant tjetër për posti. I pari vllai ka thon kështu. Atë janë kon tre vëllezër. Edhe të tret janë konën të mdhëj. Kan pas poste. Edhe njëri ka thon kështu: aspat Allahu me çu dikant tjetër përveç teje. Ku xhet Allahu bashti që me qutë për nga mber? Sot për nga mberi sa sëllëm, kjo fjallë ishte shumë, shumë erantë për mu. Sikur se kur dikujtë sot i a thot një fjallë të mirë, i thot se një punë e ka gabim, aspa që tërkush me më kalzu, po t'i kemet me më kalzua. Kjo është e njëjtë sikur se më mushrik të Taifi që ka ndodhë. Kjo është e njëjtë sikur se që ka ndodhë me ata. Edhe kjo fjallë ka mbet edhe për cilët prej nga të vakte deri ditën e sotit. Ama kush e përsërit këtë fjallë? E përsërisin njerëzit të cilët qka e refuzojnë hakin. Edhe qka gjojnë sebeb dhe tëjnë: e, aspat dikush qeter me më kalzu për posteja. Vallahi, haki është hak, me konë se e kalzon njeri ma fukaraja në dunjo. Haki është hak, me konë që e kalzon edhe njeri ma i lisht në dunjo.
ama kur të fole hak, a e ka thonë hakon, dhe se fjala e ti është e shtrejnët, e jo pamja e ti. Të shtrejnëta e në fjalet dhe qëndrimet, e jo pamja jashtë me pasuria që shpesher neve dhe në mashtran. I diti vla, ja jep shtu gjevapin. Ana amru të thijabel kaabeti in ka në mbahu arseleken. Thot, nëse ti Allahun të ka qu për nga mërë, atër une jam për atimve që e bëjnë hazër mbulojnë e qabës edhe e vlenë vendin e vetë. Qëka do me thonë, kjo është temsil. Sikur se të natë, kur i thu dikush, kur i thu dikujt, hajde më fej, hajde falu namaz, ki do të thot te, kur të amaru në lafin tëndë, kam bo kryetari Macedonisë. A e di se kur së mbo kryetari Macedonisë, a më dhëtë lafin tëndë kam e marë kur të bona kryetari Macedonisë. Shembo. Fjallë të shumëta, apo kur të hipin honë, atërë në kam e bo të si thu. A e di se në pismenë, nëse në hipe kur në honë. A me ja thot këtë laf, qka për me nënçmu lafin e hakit. Për me kësiv prap fjallën e vërtet. Për mes me pranu dinin një sta. Edhe i treti, ja jep gjevapin për nga meri sa sënëm kështu. Wallahi, la u kelli muke ebeden, in kun të rasulen, le en të adha mu khataren min en erut të alejken. Thot, vallahi, thot, kur mos ka me të folë tjo, Muhammed. Thot, maj si ti thuje për nga meri, unë hater, kur ti s'ka me të zonën selam, kur ti s'ka me të folë. Pse? Vetëm se pejgamberi sa selam i ka thonë inni rasulullah. Unë jam pejgamberi i Allahut. Hajde dhe më pasoni. Ngojni fjalët e mia, ngojni nasihatet e mia. E ki thot, unë e ti kur s'ka me të zonën selam, kur s'ka me të folë. E njëjta sikur se ndodhe dhe shtash. Kur dikujt shkon dhe i thu, "Mave se ka mata haramosh." Të dinëm prej dëqonit edhe më kur më mështë të shasint. A dim se e thot ketë, pëse zdonë me një haken, pëse zdonë me një e vërtetin dhe se e vërtetat dhe haki i pengon. Kur i thu se darsma nuk ban mu bo me haram, nuk ban mu bo me raki, thot hup dilëm prej darsmës, pës ma prish mu darsmë. Vetëm ti pëse i thu është haram alkoholi dhe rakia me konon darsëm. Kur i thu se kjo punë, me këtë punë nuk është razi Allahu Azza Jall, sa del hopsit mos ti shoh dhe më kur mos gabon me fol. A dini pse? Pse shejtoni i mëson kështu? Pse kështu ka qenë zanati i mushrikëve, edhe kështu mbetet zanati i dushmanëve të fesë. Dhe kështu mbetet zanati atyve të cilët e refuzojnë hakin dhe refuzojnë të vërtetën. Vallahi, thuaj se këto fjalë i kanë thonë sot. Këto fjalë janë thënë ta para 1430 vjetëve. Të njëjtat mas 1430 vjetëve i gjonë në mesin e njerëzve. Të njëjtat i gjonë në mesin e dushmanëve të fejsë. Të njëjtat i gjonë në mesin e gjunahqarëve, të cilët gjunahqarë i mashtronë shejtoni dhe vaqet para vetës 100 arsye. E thot për nga meri s.a.s. i thot gruz vetë, është të kojtë dertë ma ishën radiallan ha. Që qënë ishtë ashtë qëndrim pedagogikë, që buri her pas heri du të mundal me bashortën e vetë, me grunë e vetë, edhe me bo muabetet të vjetra, të cëtë kanë kalu, që me i tregu gruseve se sa ka hek që a i me mri këtë rahati me këtë gruja. Që janë qëndrime pedagogike, të cëtët dhe të të buri du të mi kajtë me grunë e vetë. Edhe dyta, që mi tregu për nga meri se sërën gruseve se i zënë shumë besë, se atë shumë e ndërën dhe shumë e qmonë. Dhe se me atë kanë dhe i qelë disa muhabete, të sëtë muhabete si qelë ma asë kanë tjetër. Edhe me të vërtet, për nga mbejni sa sëllëm, këtë muhabet që jam të përmend, nuk e ka bo ma asë kanë tjetër përvecë se ma ishë në radiallan ha, përvecë se me grunë e vetë. Edhe pësa është muhabet shumë i rëndësishëm, ku ka hegë dhe ka vujtë shumë, ama e ka bo vetëm me ishë në radiallan ha. Edhe kjo është burnia e vërtet, që buri t'i banë disa muhabete me grunë e vetë të sëtë si ka ma asë kanë tjetër. Që me tregu respektin dhe nderin dhe besimin që e ka në këtë gruje, që edhe ajo me ndi vetën me përgjithësi. E të mos bëj vaki që në shpejt qesim burni e asni muhabet mos me bo me gratët tona, kurse në rrug me shosni, me jarona, me dashamir, të mirat e të këqia të mi kajtë me ato. Me ato pa, nuk është problem. Ama të mos harem se ndonjëherë
edhe gruz duhet me ashpalu disa gjona të rëndësishme, disa probleme të jetës të sonë që i kemi pas në të kalumen, që me tregu respekt dhe nderin nda e saj. Edhe në këtë formë tregojmë edhe kujdesin e madh që i kemi ndaj bashkëshorteve tona. E thot pejgamberi sa sër, më si që e ka dhe këtë muhabetin. Thot, thënë talaktu, wa anë me mumun ala vëgjhi. Thot, edhe unë largova për këti me gjnisi, edhe të isha shumë i mërzit. Mehmumun ala vëgjhi. Thot, mërzia mu shifken ftyrën teme. Isha shumë i mërzit, shumë i piklum. Isha shumë i mërzit edhe shumë i piklum. E Allahu Azza wa Jall, pas kësaj ndodhije ja zbret pejgamberit sallallahu alaihi wasallam një ajet kuranor dhe i thot: "Fela'allaka ba'i'un nafsaka 'ala atharihim illa yu'minu bi hadha al-hadith asafa." Sot çka është puna ti pejgamber? Çka është puna ti pejgamber? Ti do ta kimë shkatrur veten. Ti do ta kimë shkatrur veten, a kimë mërzit veten? A ki me plas zemrën tone, pse këto thot nuk i zonë bejtë kësoj feje? Ti vazhdo me jetën tonde, vazhdo me thirjen tonde, vazhdo me punë të mira që i ke nisë, ama mos e shkatërë vetën për shak të këtimve të cëtë nuk din me pranu hakin dhe të vërtetën. E thot për nga meri s.a.s. Inna Allahe Azza wa Jall, qatë semja kaule kommi ke lek, wa ma ruddu alejk. Thot, nu dhe sot atakova Gjibrilin a.s. Thot, o ti pengamber, o ti pengamber. A thot Muhammedi s.a.s. udhës nga mërzia e madhe e hupa udhën. Kështu i thot Aisha radhiallahu anha, e kisha hup udhën, edhe të bi kokën teme kishin ardhë disa mjegla. Kishin ardhë disa mjegla. E thot, ndërko mërë Gjibrilin a.s. Thot, o pengamberi Allahut, e kam me të apru një selam, sepse e pata një takim me melacet e kodrave. E pata një takim me melacen që është për gjithë për kodrat. E thot, melacja ka me të apru të një selam, të cënë selam të ka dërgu Allahu Azza wa Jall. Ama jo prej me e kime marat selam prej melacet së kodrave. Pejgamberi sa sëre muhabit. Pse me caktu melacin e kodrave për marë mu me më kalzu një selam, me më apru një haber. E thot kështu. Thot, ta di se Allahu Azza wa Jall i kanë dëgju fjalët e atinve që ka thënë ti. I kanë dëgju fjalët e atinve tre njerëzve se sa të kanë rëndu ti. E thot Allahu Azza wa Jall, qad ba'atha ilayka malaka al-jibal li ta'muruhu bima shi'ta fihim. E thot Allahu Azza wa Jall, ti ta ka çun me laçën e kodrave që ti thuaj çka ki çefti. Ta urdhnosh ti çka don. Mos li prej Allahut Azza wa Jall. Por se Allahu Azza wa Jall veti don me ta plotsu një dëshirë, edhe Allahu Azza wa Jall ka qef që ti me dal krah. Edhe çka, ta ka çun me laçën e kodrave që ta urdhnosh çka dush ti. Li te murehu ma shite, që të ordnësh ti që ka don. Direkt prej gojës ton dhe ordnëhe që ka don, edhe emri jatë mu njerë ka mu realizu. Me laqe e madhe, e cida me laqe i ka nën kujdesin edhe të kodrat të mdoja. Dhe me këpuna shumë e madhe. Allahu Azza wa Jall është i dhuru ma ata njerës. Sëpse, për shak se ja kanë rëndu dhe ja kanë nënçmu për nga mberin e vetë. Edhe për këtë shak Allahu Azza wa Jall për me rrit krenarinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ia çon me laçin e kodrave dhe i thot urdhno. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam fanadani malakul jibali wa sallam alayya thumma qal ya Muhammad. Sot edhe më thiri çka malakul jibali me laçja e kodrave më dha selam. I ka dhon selam pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe të thë, o, Muhammed, ta di se Zotë jo të kanë dëgju fjallën atinve njerëzve. Wa ene melekul gjibale, ta di se unë jam melache e kodrave. Wa kat ba'atheni rabbuke i lejke, li te mureni bi emrike. Edhe thëtë, Zotë jo të më ka qutë e ti, që të mërdhësh me atë ti që ka ki qefë. Që të mërdhësh me atë ti që ka ki qefë. Fema shetë. In shita natbika alehim e lëkshëvejn. Thot ka dhët shka do. E nëse donë thot, unë ato kam i marë dhe kam i pëlcit mes di kodrave. Thot kam i marë të di kodra që janë mes taifit,
kam i bo bashkë edhe kam i zhdu krejt. A keni pa me marë një bim të but, me vnu me zdigurzive dhe me plas, smet kur gjohate. A para me ndoj me zdikodrave dikush me qti, a mbetet diçka prej teje, vallahi smet kur gjohate. Vallahi smet kur gjohate. Edhe me laqe e kodrave i thot ja Rasulullah kalzon. A ta bëj kështu a mës ta bëj? A ti marrë të di kodra ti pëlqas me zvetja apo jo? Ti vetë murdno. Unë për atë pun ka marrë. Mas jam me laqe e kodrave, kodra ti kam dorë unë. Edhe qka i sili ka du, edhe i zhduki, edhe i nënçmoj, që kur më kur kush më si gjeje? Se qka hin me zdi kodrave, a ka kush i qelë me ato kodrat të këshire që ka mrejna? Ska më kush i qelë ata. Lene se kam i zhduk, kam i vra, edhe kur më sën kam e vajgjet atinve, fijen. Edhe kjo është një mana tjetër. Që me zdi kodrat i boje bashk, edhe më kur kush më sti gjej ato njerës. Kur më kur kush më sti shof ato. As kocit e tinve, as mishin e tinve, as gjakin e tinve, as shpijat e tinve, as hajvanatin që i kam pasë. Gjdo se në të mëshduk. Ama pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha me laqës së kodrave kështu: bel ërgju en yukhrij Allahu min aslabihim men ya'budu Allaha wahdahu la yushriku bihi shay'a. Tha mos, mos ta, mos ban kështu. Thot nga se une jam të shpresu të Allahu azza jall, kam imit, kam shpresë se Allahu Azza Jalla prej çatimve zullumqarve, prej vladëve të atimve, ka me nxjerr dikan i cili çka ka me adhuru Allahun Azza Jalla, aty s'ka mi bo shirk. Ka me adhuru Allahun Azza Jalla, aty s'ka mi bo shirk. Hatri fjalës la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, unë tha nuk do më shkatru ata. Leni tha ato, ndoshta e vlad të atimve kanë mu bo më të mirë. Për nga mberi sallallahu aleyhi ve sellem u prek shumë, u nënçmu shumë, u reh prej tinve, u zhduk prej tinve, u përzon, e përzonën për nga mberi sallallahu aleyhi ve sellem, e nënçmun me nënçmimin më të keq, ja than fjalet më të këqia, nga këto fjalë u idhru edhe Allahu azze ve gjell, u idhru Gjibrili aleyhi sallam, u idhru me laqe e kodrave, ama për nga mberi sallallahu aleyhi ve sellem, kretë këto u idhru për për nga mberi sallallahu aleyhi ve sellem. Tha ja, mos i shkatro, tha, se jam të shpresu, se ndoshta një dit prej ditve, dikush prej e vladve këtimve, ka më u bo musliman, ka më u bo mu wahid, ka më u bo prej atimet e cëtë kanë me njësu, Allahum subhanahu wa ta'ala. Ama qka, për këtë shak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është bo sejidul e mbija, zotriu i pejgamberve, për shak të qëndrimive madhështore që i ka pasë, sepse edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas mundësinë që me bëu sikur Nuhi alaihi salam, që me dhon emër dhe urdhën që Allahu azza jall t'i shkatroj ato. Çka tha Nuhi alaihi salam kur ia çit në fundin, mas 950 vjetëve davet, edhe tha Nuhi alaihi wa qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardh min al-kafirin dayyana. Edhe tha Nuhi alaihi salam boni do e ngriti dur kaçi dhe tha o Zot, ja Rabbi, o Zot jam, la të dhera ale lardhi min el kafirin e dhejana, mos në në tokë asni qafir, kejtë shkatërë, zhduke, se më janë zërën fundin. E të prunë më këta, 950 i thira në fej, majsi se pranun këtë fej, shkatërë i krejtë o Zotë, edhe Allah o Zotë i shkatërë, i zhduke. Ama për nga mberi s.a.s. i cidhu në nëshmu, i cidhu u re, i cidhu tërbu, u përzun nga event, boni sabrë. Boni sabër. Edhe Allahu Azza wa Jalla me të vërtet ja mundsoj që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë iman të taifasit ta shofë me sytë e vet. Ta shofë me sytë e vet. Që për një kohë shumë shkurt të dalin musliman edhe prej taifit. Edhe që edhe sot e sot që ai vend i bekum të jese vendi muslimanëve, që në atë vend bekum të ketë musliman të ndershëm e devotshëm e të mirë, të cilët e adhurojnë Allahun azza wa xal dhe luftojnë shirkun edhe kufrin. Ky ishte një qëndrim i mirë
të cilin qëndrim pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka pas me bashkëshorten e vet, që është urnek për çdo musliman që të bëjë sabër kur ai thret në të mirë, që të bëjë sabër që kur t'ia thotë dikujt një fjalë të mirë e ai kur t'ia kthejë me të keqe, ta di se kështu ka bëu edhe me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Që në ketë provë të keq të shpresojësh problemin Allahut azza wa jall, sepse me të vërtetë një ditë prej ditëve, dashtën apas dashtën, haki e vërteta ka me dalë në mejdan. Allahu koft razi për sabrin. O selamu alaikum wa rahmetullahi wa bereket. Nëse diku shkon do një pyetje, të rëndraj. Sharifa mesit ma të jesu dhe se një sharifi shkruun 28 nga mërë njënin ma drullin ma të librën e drejtë e zemrës ka marrë ma të shkruun 28, ku shkruun 25 a nuk të një të ta për që ta pas 25 shkruun të libri Ahmed Sharifit? A ma të librën e bukur shka të raun atë në drejtë e zemrës në komunat e mora ma të 28 se te e prata dhe vratë njërë njënjë. Se, do më thonën, ka dilema, ka... Radik, ka, pa, janë dy mendimet ndryshme, tre. Që ne o gjallat në kiqenmi që mos këtë keq kuptimet e gjëmatit, ja. Por maj si vete, po të përgjigjna. Po vetë se pse në librin e Ahmed Sherifit, të Kur'ani, faktikisht, të përkthimi i Kur'anit të Ahmed Sherifit, shkruan se janë 25 pejgamber, kurse të libri Drita e Zemrës shkruan se janë 28 pejgamber. E migja po vetë, a janë 25, a janë 28? Si pas shumitës e djetarve, janë 25 pengamer. Sepse 3 pengamer të cëtë disa, se janë 2 mendime dhe cëtë ka mendime ndryshme të djetartë, por si pas shumitës janë 25 pengamer. Kurse për 3 është diskutabile, ka dilema me zjetarve, dikush ka thonë janë evlia, burat të mirë, janë të sinqerë dhe kështu me rrëthë, nuk janë pengamer, e disa të tjerë ka thonë, maj si përmendin ato pengamer, janë prej pengamerë. Për me gjithat, si pas shumitës e djetarve, janë 25 pengamber. Për qatë kur të hasnin disa libra se shkru 28, mos habitni, do me thonë, se ajo është mesele që ulemaja i din mirë, i kanë shpjegu, por se kove të fundi, do me thonë, për shak të ndryshimit të problemeve dhe temave, i kemi lënë mazdore pengamber. Se maherët, dëllon nuk ka hoxhi cili ka ligjëru në për xhamia e nuk i ka shpjegu këtë pejgamber. Pre Ademit a.s. deri te i fundi. Ama fatkesish këtë zaman, për shkak se shumë problemeve që i kemi aktuale, po duhet me folën për ato që i kemi më të nxehta. Edhe na hikin shumë do mesele që janë shumë të mëdha, shumë të rëndësishme. Domthon vërejtje shumë e vënë, a ka? E në njëkin a di. Bëra. Këtë u murgë, tamam. Ishte namaz Ramazan nëmba. A namazën se pati, që e kanë gjithë një këtë një tjame? Po vetë, personi i cilin mandë Ramazan, ama nuk falë namaz. Unë parëzit, lezëjshë amë një liber, edhe me të vërtet mërën qëthë trupi, atë mesele e këmë ditë, e këmë lezun. Ama mërë, do të taj liber që lezëjshë amë mërë në përdor, edhe me të vërtet urën qëthë. Me të vërtet u rënqetha dhe mërziti shumë. E kam përmend djetarë se personi i cili nuk manë në Ramazan, duke konë i mundshëm që me majtë Ramazanin, duke pas shnet, duke pas mundësi, duke plëcu kitë kushtit për me majtë Ramazanin, dhe nuk manë Ramazanin, shkryke se ati personi dhe të thotë nuk van me a falë gjenazën, nuk van me a la gjenazën, nuk van me a falë namazën, nuk van me qefinosë. Vilja disa djetare këshë përmëmet se zban nas me vorës të vorët e muslimatë. Subhanallah, me të vërtet më mërziti. Edhe pse këtë mesele e kemi mësu të konë me drejse. Ama, kur ta lexoj njeri dhe të thotë, me të vërtet i rënqethet trupi. Kjo është për Ramazanin, e para me ndoje për namazin. Para me ndojtë për namazin që është nga shtyllat kryesore të këtë i dinit të kësaj feje. Me gjithat, ne themi, ndoshtë Allahu Azza wa Jall, hatri i Ramazanit që e mojnë kam i bo rahmet zemrat e timve, kam i shtje dhe namaz me falë. Kështë nëse një person i cilin manë Ramazan nuk e falë namazin, i themi, sa ma shpet, nisë falë edhe namazin.
Ramazanin muselem, vazhdo me majtë Ramazan. Mos e prish Ramazan, Allah është përblejf për atë mund. Ama mos haro se edhe namazin Allahu Azzajal ka me talib në ditën e kiametit. Mos haro se puna e parë për cilën pun ka me navet Allahu Azzajal në ditën e kiametit është namazi. Nëse ne kemi namazin, kitë pun të tjera me lejnë Allah dhe të kemi më të lejta. Kitë sprova tjera dhe të kemi më të lejta. Ama nëse nuk i kemi namazin, vallahi, billahi, atër asë një pun nuk i kemi të ma. Asë një pun nuk i kemi me bazë. Për shak se namazin është temeli këti dini, është bazë e kësaj feje. Pa të cilën bazë nuk ka mundësi me ndërtu asë një badet, asë një adhërim. Për këtë shak, gjdo musliman, i cili man Ramazan, Allah është përblef për këtë mund, ama të mos haroje se duhet sa më shpejt me fillu me i bo sejtë Allah më të zogjen. Sa më shpejt bo e tive dhe të filluaj të fale edhe namazin. Kjo është të shkërtimisht. Bërë. Shkej Ramazan e Allah më pitrat nuk je. Pa. Personi sot i cili man Ramazan dhe nuk je pëfitra. Personi i cili man Ramazan dhe nuk je pëfitra. Zonja e fitrave është obligim, është farz, për çdo musliman i cili ka majtë Ramazan. Por, a i cili nuk jep fitra, a ka Ramazan, a nuk ka Ramazan, ne themi ka Ramazan. Ka Ramazan, a ma ta dije, se Ramazani i ti është menoksan në kem. Për shak se qëllimi i dhënjës e fitrave, është plotësimi i gabimeve që i kemi bon në Ramazan. Ku inshallah ne do të folmi, ndoshta mas 2-3 ditëve edhe për fitrat, edhe për zeqatin, edhe për sadaka, po inshallah atëherë domethënë do t'a shpjegojmë pak më gjansisht temën e fitrave dhe kështu me radhë. Por se themi çdo musliman të filloje që t'i daje parët, ta bëjë azërlëkin e fitrave. Që kur të vjerë vakti i fitrave, që sa më shpejt të përshpejtoj, të vjen edhe t'i paguën fitrat, që të mos e lojë mazdori këtë obligim i cili është shumë i lirë dhe shumë i thjeshtë. Në një vërë, për antarësien, ka udo, pak se nuk e dinë rënësa, që ka antarësien, për shka mështë? Qështja antarësies, që është, do me thonë, antarësia që pagut në për gjamit, me të vërtet, është, kur të mështë të kalëzit se sa pare i për antarësi, gjenë marë me kalëzit. Ama kur të mështë të kalëzit se kësa paguin për muslimanve antarësi, marë e madhë është. Qëkësh me një kurs të anglishtës në mujt e ki 1.000 dinar, minimum. Me shku me nga rendë mas një topit, minimum e ki 1.000 dinar, apo minimum 500 do të themi. Mas topit nga rendë. Për kur gjonë. Me ardhë mu falë në gjami, me shfrizu ujin e gjamis, me shfrizu rimin e gjamis, e me të bëj hizmet tre o gjallar, me të bëj hizmet muezini, me të bëj hizmet imami, me të bëj hizmet hatibi, e me të pastru gjamien, e me të bëj park në gjami, e me të bëj ujtftaf në gjami, e shadërvan, e hije, e klima, e me bëj në zet, 1.000 dinar në vjetë e ka bëj bëse istame. Edhe që ato 1.000 dinar, frajrat si paguin. Pse? Hajtë se kajnë o gjallartë. Kjo është përgjegjësi. Për cilëve 1.000 dinar që të xhallar e marrin rrogën e vet. E cila rrogë është cirkuzone. Cirkuzone është 100 euro, 150 euro rrogë. 6.000 dinar, 7.000 dinar, 4.000 dinar, deri në 10.000 dinar. Rroga është cirkuzone, palivali. Me thonë se dhajnë gratë me rrogë. Edhe me gjithat, kur vjen puna 1.000 dinar, shesim mend, shesim filozofia, edhe nuk i apmi ata. Ama një dit me konë gjamia pafshin, panike madhe botë në gjami. Panike madhe botë në gjami. Një dit mës me punu dritat në gjami, u zbun botë. Një dit mës me fshi parkin e gjamis, mua beti madhë shkon. Një gabim me bon në gjami, derin më vërë shkon mua beti, derin stanicë. Ama kur vem puna me kry përgjësit ndaj gjamive, bomi me një vesh. Ikim. A ndodhë kjo? Ndodhë, vada. Qështu është? S'kam shka bëjmë? Ndodhë. A ban me ndodhë? Nuk ban me ndodhë. S'ka hi e me ndodhë. 1.000 dinar, 15 euro, edhe mu me ndu, a mi dhonë, a mës mi dhonë, vada i gjuna për janë lajtë. A qëto do me thonë, këto gjamia,
këto xhamia mirë mbahën me ato kontribute. Me ato kontribute. Edhe unë thamë në elhamdullat që kemi gjetë hoxalar prej të cilëve të kemi marrë nek dhe shembo, të cilët në kanë thonën kështu. Me të vërtet, hoxalar, pleç këtë latë në kanë thonën. Se puna në xhamia si zë në qarlëk, nuk është i darelëk. Dhe dhe mu bo hoxë sot dhe me do me thonë mu bo i zë me qarë. Pse? Për shak se gjemati i ka arru përgjithsit e vetë ndaj hoxës së vetë. Paguim antarësia për shkollë, paguim për ndryqim trukve, paguim për komunalecin, paguim për atë, kreti paguim me vakta të smetka. Kur ven smetka e hoxës njëherë në vjetë, 1.000 dinar, me një veshë. Shremon kapuqin, del ka xhamia, shkon një komunishta. Ama ta din se kanë përgjithsi. Ai që s'ka me dhonë 1.000 dinar, ne s'kina me qu me të zhitat, a s'kina me sudit. Ama kjo mbetet përgjithsi atimve. Mbetet në dërgjegje atimve, që sa ai do me dhonë ka kurni njerëzi, ka kujdes në zemrën e vetë. Përgjithsi, Po përmend mija një rast ku një zengen i cili pas ka vdek muslimanaj kur ka arë vaktin e a falë gjenazën, hoxhës pas ka shku me a falë gjenazën. Nuk e di unë ku ka ndodhë kjo, por edhe së shme rëndësi. Për shak se kjoj person ki zengin se ka paguit antarësin, e cila ka 1.000 dinar në vjetë. Që nëse ka jetu 60 vjetë, dënon 60.000 dinar i vjetë. 1.000 euro për 60 vjetë me dhonë për hoxhën, hak hoxhën. Këta ndëmonë qëndrimit atimve, unë e me të vërtet personalisht, me mardhë zëngini maj madhë i dënjohës, i vdekt para vetës dhe ka paguit antarësin, dhe ja falë gjenazën, kam i alat gjenazën, edhe gratis për mu e ka, si ja marrë para të familjes vetë. Këtë gjdo zëngini që zdojnë me paguit antarësin, prej shta që ja thamë. Se nëse zdojnë me paguit antarësin, që më stakese për gajlën e gjenazën, se une kam i aqasit një të lame, kur të vdejse. Edhe gjenazën dhe ja falë me papare. Mas aja konë shkërt 60 vetë, s'ka paguit antarësin, edhe kur të vdejse kina me qumë shkërt, hajtë për të mirë. Por, dhe të thëtë e kam për qëllim, që du të me pas kujdes, që du të me na, dhe më thonë me na lëviz pak në dërgjegja në zemrat e tona, që të kemi detyra dhe obligime edhe ndaj xhamis. Që të kemi detyra dhe obligime edhe ndaj xhamis, dhe të thëtë e cila është simbolike, dhe une shpesherë thëmë, nëse është 1.000 dinar antarësia, do me thonë se 1.000 du shmi dhonë. Aja është minimum është. Ajo është bo, dhe më thonë, është caktu që çdo kush ka mundësi me dhonë. Ama nuk hinë gjina mi dhonë 2.000, 3.000 dinar. Pse? Për shak se fakturat e rrymës për shembull vinë mrinë deri në 12.000 dinar, deri në 10.000 dinar. Edhe, me të vërtet, unë e thamë, elhamdullat që ala ka burat të cëtë e mushin hasrën. Ala ka musliman të mi të cëtë e mushin hasrën. Ama ku është dalimi? Se une jo rasish vetëm një gjumoj e këmë përmend, nuk du prej askujt 1.000 dinar të gjuje. Du prej kretve 40 dinar i du. Ama kejt me dhonë 40 dinar. Pse, ala ka bura i cili qëtë 100 euro. Si të njëse gjamija në zorësht, a e qëtë jep 100 euro dhe imlon 100 tjerë të cëtë, kanë mundësi me dhonë edhe ato ka 1 euro. Ama pse qdo erë me i gjekë njëtit njerëzit? Pse qdo erë a i me dhonë ka 100 euro? Ati Allah ja pranon, ja shkru se vabim, pa. A ma zbana me thonë, ajë se ki i dhanë 100 në rahat jam shtash. Ti jepi 5 dinar, 10 dinar, nëse s'ki ma shumë. A ma më se le pa dhonë. Kjo është qëllimi. Edo një rasish një dit prej gjematlive cilë e erdhe dhe i pru do drita në gjami, i thashtë, Allahu të ndreqof dvorin. Allahu të bëf me drit dvorin. Edhe jo abita, kur s'ma ka thonë, kur kush këtë doa. A bëm vaki, vallaj, thash bëm vaki. Ajë cilë e ndreqon në gjami, në Allah ja ndreqon dvorin ati. Në varë ku ka me konë teri madhë, Allahu qonë dritë. A ka ma mirë? Ama puna ose njeri du të mi bo matematikat pak muslimon që. Du të mi bo matematikat muslimon që. Dhe të mi bo matematikat me takvalëk. Që, kur t'japet, shpresoj shpëblimin të Allahu azhajan.
Kur gjape, shpesoj e shpërblimin të Allahu subhanahu wa ta'ala. E të mos bëmi prej disave, dhe apo të mos bëmi të atil, të cëtë kur s'japim për gjamia, apo të regjit më të mdhejnë, janë më të mdhejnë gjamia. Kur s'japim për gjamia, kur s'time për gjamia, ama kur të vjen puna me bo potere, i kitë partë. Edhe kjo nuk banë. Masi s'jep, masi s'kontribon, hajde falu, këshirponon të ndë. Ajë qëtë me abo me aci me nëzirë matematikat për para, me thira katarën e gjamis, do mi baj, ku kanë shku parët. Ketë janë shkrume. Elhamdulillah, Allah, kur më s'nabohë për atime që prekin në parët e gjamive. Ama kur të vjere puna, me edhe në antarësi hikë, me një veshë. Edhe të kështu zbanë më bo. Dhe zotë njeri, ose banë mirë, ose punon mirë, ose folë mirë, ose heshtë dhe shkanë. Kjo është muslimani i vërtetë. Pasë me njërë në masë të gjësa ditë, jo, jo, kur në. Ta i kumë të vetë një ebra i kumë të në bongën, në të fajtë në ditë. Si jam të të ndi? Vetë një ebra i kumë të bongën, për e shoshin. Dhe në mundë për përësitit. Dhe të mi ebra. Dhe të mi ebra. A e kamata të në farë dhe që kanë bëjmë mua. Po një dhënë për gjamië se dhe haramat dhe në ndalu me shëndonë. Një dhënë për gjam Mijën, do të thot i ka 10.000 euro në bank, do të thot i ka lënë në bank për siguri 10.000 euro, edhe pyt për kamatën që dalin për atimve 10.000 euro, që ka me bon me kamatën e 10.000 eurove? Natërrisht se kur të lësh pare në bank, banka tjep kamat për atë pare që i ki vëndu. Ti i ki vëndu në bank për t'i rujt paret, për me t'kry ndo një pun. Edhe banka të cakton kamat, tjep, do më thonëm, fitim nga ato pare. Pyti ose me qëto pare që ka duhet me bon? E para, ato pare nuk ban me alon bankës. E dyta, ato pare i merë prej bankës vetë. E treta, me ato pare nuk ban me ndërtu gjamia, nuk ban me ndrejt gjamia. E katërta, me qëto pare, nuk ban me idhon, nuk ban, qëto pare zban me adhon dhe një fukarasë. Për shak se janë pare të fliçta. Me që ato pare ban me hargju për çka, ban me hargju për vecejat e gjamive. Me shku me blej detergenta, me blej sapuna, me blej peshkira, që ka nevoj veceja. Apo, do më thonë, me shku me pagu ndë një uj, ndë një smet këtë ujt ndë një gjamije. Pse, për shak se ujin e shfrytëzojnë shumë njerës, nuk fiton prej qeshmës e gjamis një person. Me kësë fiton veç hoxha, zban me i dhona. Se fiton veç një njerë. Atërë do me thunja ki dhonë personalisht hoqës. Nuk ban me adhonë. Kur kuj zban me adhonë personalisht? Pse po thamë ketë? Sepse zban dikush që parët që i merë pe kamatës, qka? Dhe shkët e qërë osi hoqën une. Po t'i e elmanat në gratin. Mësja e për. Për qatë, apo shko një e për dhe një fukaras. Nuk ban me adhonë as fukaras. Pse ato janë pare të fliçta, janë pare të helmume. Për çka shkon dhe i argjon ato pare, dhe të thotë në përfitime që janë publike, shoqërore. Që do të thotë sikur se shkon te dënjë udhë në një banderë në një sjalic. Kush fiton pe asë rrugës? Aleikum selam. Këto njerëz që kanë me kaluat, i kanë me pa dritë. Kur kush se përfiton personalisht? Shkon në një vend ku ka se dënjer këto pare janë më shumë. Dënjer janë pyetje qindra mijë euro. Qka ban me ato pare, shkon të dini katun ku s'kan uj, e vënon ujin, e vënon kanalizimin. Ama kush fiton pja se krejt katun i fiton? Shkon të dini vend ku s'ka asfalt në drejqë asfalt. O, shiritin e kush mos e kalone, dil një pite druni, ju lësë. Benam, shko të shiritin mos të... A, tamo. Që do me thonën, këto pare zban me alon bankës, si kurse dikush ndë njerë, do me thonë, do shta edhe gaba, por zban edhe mi marë për veti mi hargju, zban me adhon ndë një fukarajës, zban me shku me ndrejt gjami me ato pare, për çka i shfridzon dhe zëtë për përfitime publike që, ku përfitojnë krejt, njerëzit e ati vendi ku ki me boti atë hajratë. Tak. Parja që ja e pëdikuj, ajo kjetëro me fajde, është ajo përdojnë në milion, të këmë porë shamatine, që nuk bënë gjithë, në ardhe një evre, një të kishka 3.000 evre, kjo shka dhe me. Kjo kamata është. Kamata është ashtë qare.
Ajo është haram edhe është prej harameve më të mëdha. Bëno. Një gjëra është shoshto, kum dëgjuat tash se sa është sakt. Ka njerëz që dinë atë gjë. Një musliman prej shteteve arabe ka pasur parë të mëdha në bankë të Zvicrës. Edhe kamatën kur ka shku me marrë se ka marrë kamatën. E ka refuzuar. Ka thonë, ep një kujna të dojnë. Ata Zvicrant me të paret e tina kanë shku edhe kanë marru dikun ka Afrika, dikun një kish. Një kish. E kënë dhe gjundë ashtë edhe ti. Po, mërë. Kur kanë shku e tashti me bon promovimin, me shku e dhe me thonë, në përdorem, i kanë që uftes këti personit. Hajde thot se jeti maj merituar i thot që kjo investu e thot për këtë tempull. Se qëfar, kjo të me thonë është shumë halama gjunah i madhë për ato që si ka marrë atë pare. Mendimi ja më konë, maj mirë me marrë atë pare, me ju dhonë në fukarave, me ju ndopë, edhe me gjithë që dhe e ceke që edhe fukarave zbanë me ju dhonë. Ma mirë është e konë të ju kishe dhonë fukarave se me mbaru e kish për kryshterit. Unë e një sen të thotë, kur sam zban me vadhonë fukarave, dhe me thonë ki ku i hargjën, nuk është problem. Se ja shkupi ka bira në përgjade ja kush. Alo ne kemi katunit që tjetojnë në përlaq. Alo kemi katunit që s'kanë ujë, s'kanë kanalizim. Alo kemi katunit që dhe asurimin se kanë hije. Dhe thotë ka ku hargjën. Edhe këtu me pas kujdese, dhe të tëtë meselet e dinit janë, dhe më thonë shumë qarta. Nëse donë mi bo dikuj mirë sadaka, dhe më thonë nëse donë mi bo mirë dhe një fukaras, jep sadaka. Sa i cili ka me marë 100.000, 200.000, 300.000 euro, veç ka matë, para mendoj sa i ka aja gjë, sa i ka truqin e masë. E nëse donë me bo aji mirë, nëzirë pita i topi që është temis, pa ka matë, i banë mirë fukaras. E jo me paret ka matës që janë paret flisht, a i mushit ba mirës. Ja, kështu s'mundet. Donë mu bo bëmires e merë pite parët që ka i ka të emis, me gjerë që i ka fitu, pja tim dhe jep. E jo me parët që dhe t'janë të kamatës, a i mu bo, do me thonë, muslimani mirë shte e kështu me rathë. A i bëllë e ka belon që ka ka kamatë në dorë. Bëllë e ka qatë belon. Plus të e belon tjetër që ka, me shku njerëzën me hëdhonë parët flishta, problem është ke. Për kështë akë du të me pas kujdes. Po mirë që Migja e përmendin një rast një ndodhi cida ka ndodhë me një vend të Evropës, ku një person ka pas të marë, do më thonë, një sasi të madhe të holash të janë konë prej kamatës. Edhe kër e thirë banka dhe i thotë për shemo ti janë mlejtë prej kamatës, shemo 200, 300, 400 mi euro, i thënë edhe dushmi i marë, edhe ki muslimoni që ka banë, a konë musliman, edhe a konë edhe shqiptarë vile. Që ka banë ki muslimoni? Thotë, une do më thonë këto pare nuk i marë. Këta pare nuk i marë. Të në falë një akon Arapa, jo Shqiptar. Arapa shkonë në vetë, anon. Po, se këtu në Arabisht e këmë lezur ndodhijin. Po shkonë në Arap, personet të në falë një për gabimi. Edhe, qka thot ki personet nuk du mi marë ato pare, për shak se i ka ditë se kamata është haram me marë. Edhe ato pas një kohë shumë shkurt e ndreqin një kish ka pjesë e Afrikës, ku ka pas munges të kisha dhe atje, edhe a qenë ftesën muslimonit, të në hajde, ta shofë se që kina me parët e tuja. Kur shkon kime pa, kur e shë para vetës, një kishë madhe, të në faliminderit shumë, Allah razohet së një të në ato ma gjune vetë, me parët e tuja, e kina botë që këtë kishë, u knaqën këtë shkijë të ujnë të kërstit ati, kështu me radhë ke, dhe me thone jetë pa kontekst. Qka pa tekst jetë? Me parët e vete ka liu që mu bu kishë. Edhe na do më dhëndë me pas kujdes që paret e kamatave mos me ilonë në për banka për shak se ato do më thonë hargjiten për qëllime të ndryshme të cërë nuk është vendi këtu që me marë fije mi kalzu por se themi i merë ato pare edhe i hargjon për dobi publike ndrejq rrug publike ndrejq ndryqim publik kanalizim publik ndrejq do të thot ujsjelës pastron dhe një mal, dhe një kodër, ndrejsh dhe një park, vëndon karike në përvende publike, lloj-lloj dhe të mënyra që ka mundësi njerëj me i hargju.
Allah koftë razi për sa. Amin.